Unë jam flamur shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucerne, Zvicër dhe japim sim online në matematikë. E kem ditën e mërkurë 2 qershor 2021 dhe jem te analizat statistikore, statistika deskriptive, korelacione, kovarianca. Dhe do e kalkulojmë variancën nga y-i. Do thotë i kem ca vlera për y-in, të cilat janë të lidhura me x-in, do thotë çdo person e ka një mosh dhe numrin e ushtrimeve gjatë një jave. No? Tani. Ja, edhe nëse dikush nuk ushtron fare, do të thotë nuk mirret fare me fizikultur, edhe në atë rast, do të thotë ai person e ka një mosh dhe shkruajmë si shamë moshën dhe 0 për numrin e të thot ushtrimeve gjatë një jave. Mirë. Varianca y është 1 pjesëtu për n x i minus mesatarja në katrore i bara zë një deri të n dhe i këtu 1 pjesëtu për 5 nga i bara zë një deri të 5 x i minus mesatarja në katrore. Dhe kjo rezulton në 1 pjesëtu për 5, x i është 5, minus mesatarja 3.2, këtu jemi, të këto vlerët këtu, në 4 orë, plus, përsëri 5, minus 3.2 në 4 orë, plus, 3, minus 3.2 në 4 orë, plus 2 minus 3.2 në 4 orë, plus 1 minus 3.2 në 4 orë. Dhe kjo rezulton e, dhe të ta shkojmë dhe kalkulojmë për gjitha elementat far distancë. 5 minus 3.2, sa është? Është 1.8 në 4 orë. Plus, 5 minus 3.2 është përsëri 1.8 në 4 orë. Plus 3 minus 3.2 është minus 0.2 në 4 orë. Plus 2 minus 3.2 është minus 1.2 në 4 orë. Plus 1 minus 3.2 është minus 2.2 në 4 orë. 1 pjesëtu për 5, i bje 1.8 në 4 orë është 3.24, plus 3.24, plus 0.04, është, po, minus 1.2 është 1.44 në 4 orë, dhe të 1.44, minus 1.2 në 4 orë është 1.44, po. Pastaj, minus 2.2 në 4 orë është 4.84, plus 4.84. Dhe kjo rezulton në 1 pjesëtu për 5. Dhe kjo rezulton në 12.8, pjesëtu për 5, është 2.56. Mirë. Dhe thëta, mesatarin, jo mesatarin, variancën, të numrit të fizikulturës, do thëtë saher, mirësh me fizikultur gjatë një jave, varianca është 2.56. Nëse keni arru, qka është varianca, varianca i bjen ato, dhe të dato 4 orët, këtu, me nëzirë, dhe thënë nga këtu 4 orët, mesatare, një mesatare, dhe pas taj a e shkrujmë, dhe thëtë, aty të mesatare, 3.2, indetojmë gjithërë 4 orët me të njetin madhësi, për gjithdo pikë. Dhe,
Nga kjo nxjerrim pastaj devijimin standard. Dhe shprehemi apo kemi drejt pastaj të shprehemi në mënyrën 68% të gjitha vlerave gjenden aty brenda atyre kornizave. Mirë.